Sot nxënës të dashur do të punojmë nga lënda edukatë qytetare, njësia mësimore tregtia. Si e kuptoni termin tregti? Tregtia është një lloj aktiviteti ekonomik që kryhet nga individ dhe që merret me shitbllerjen dhe shpërndarjen e prodhimeve të ndryshme me qëllim të furnizimit të popullsisë. Tregtia merret me shitjen e prodhimeve tepric, eksport, përkatësisht me blerjen e prodhimeve që mungojnë, import. Tregtia filloi me komunikimin njerëzor në kohën parahistorike. Tregtia ishte objekti kryesor i njerëzve parahistorik, të cilët shkëmbenin mallra dhe shërbime nga njëri tjetri, përpara shpikjes së monedhës moderne. Për shembull, nëse kishin një dhitë tepër, por i duhej gruri, kishin mundësi të gjenin dikënd për t'i shkëmbyer, por edhe shkëmbimi kishte problemet e veta si proces. Problemi që ndronte në faktin e përputhjes së dëshirave. Edhe sot zhvillohet tregtia, por në mënyrë shumë më të avancuar se në lashtësi. Prodhuesit ose ndërmarrjet prodhuese, para se të fillojnë prodhimin ose shitjen e produkteve të tyre, zakonisht bëjnë hulumtimin e tregut. Këtë hulumtim e bëjnë me qëllim që të kenë njohuri se sa është i pranueshëm produkti i tyre te njerëzit, do me thënë te konsumuesit. Me zhvillimin e teknologjisë dhe me krijimin e mundësisë që ndërmarrjet prodhuese të prodhojnë produkte cilësore, është rritur edhe konkurenca në treg. Kërkohen produkte me cilësi të lartë dhe të kushtojnë lirë. Gjithashtu, udhëtimi në vende të ndryshme, shpejt dhe lirë, krijon mundësinë që prodhimet e një vendi të tregtohen në vende të ndryshme. Zhvillimi i teknologjisë së prodhimit dhe transportit të mallrave, si dhe raportet mes shteteve që krijojnë marrëdhënie të mira mes tyre, ndikojnë që tregtia të zhvillohet edhe më shumë. Për të qenë më të suksesshëm në tregti, njerëzit kanë krijuar vendet posaçme dhe shumë tërheqëse për të shitur produktet e tyre. Për shembull, dyqanet e vogla, supermarketet, qendra tregtare e të tjera. Të dashur nxënës, detyrë shtëpie do të punoni, pyetjet faqen 130 dhe do të klasifikoni disa produkte të prodhuara në vendin tonë dhe disa produkte që importohen nga jashtë. Shihemi në orën e radhës. Miru pafshim.